Lëvizja anti-bigjost reagon me letër të hapur dërguar kryeministrit së Republikës së Maqedonisë së Veriut për situatën e krijuar në të gjithë territorin e shtetit, ku dita ditës, siç thon ata, hapen bastore dhe kazino të reja me leje të dhëna nga Ministria e Financave, nga po ajo qeveri, dhe me të drejtë konstatojmë se shteti shëndrohet në një bastore të mëdha. Siç thon nga kjo lëvizje letër i dërguam Komisionit për Financim dhe Buxhet për mos respektimin e ligjit ekzistues dhe mos sjelljen e ligjit për lojrat e fatit. Po ashtu letër i dërguam edhe presidentit të shtetit Stevo Penarovski, edhe pas takimit me sekretarin general nuk janë deklaruar për situatën e krijuar. Kërkojmë nga Bujar Osmani të deklarohet për lejen e dhënë zinxhirit të bastoreve Maxbet në seancën e qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut, mbajtur më datë 21 qershor 2019. Jeta nuk është lojë. Nga kartoniku që morëm nga Bashkimi Evropian, si duket nuk nxori mësim qeveria e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Përkundrazi, ditën që duhet të marrim datën, bën propaganda pompoze për hyrjen e zinxhirit të bastoreve të reja, hapjen e kazinos në sheshin e Shkupit, të gjitha këto me kapital të huaj. Republika e Maqedonisë së Veriut shndrohet në Las Vegas të Ballkanit me standard të ulët dhe bigjost të theksuar. Ky është turp. Në momentin që Europa na i shuajti drita do ndizën dritat e zinxhirit atyre bastoreve. Dritat nga hapja solemne e kazinos në shesh të Shkupit, të gjitha këto me kapital të huaj. Republika e Maqedonisë së Veriut shndrohet në Las Vegas të Ballkanit me standard të ulët dhe bigjost të theksuar. Kjo është turp. Zotri kryeministër, këto bastore dhe lojra fati nuk bien nga qielli, por ju dhe Ministria e Financave, e cila është në nëmbrellën tuaj, u jep leje andej mos habiteni pse ngelëm në gatishullin ballkanik, pasi ky zinxhir i bastoreve është në Bosnjë-Hercegovinë, Serbi dhe në kontinentin e Afrikës. Para mendoni moton e tyre, jeta është loj. Nëse dhe ju ashtu e mendoni, po ju themi që e keni shumë gabim, pasi shumë herë ju kemi thënë që me kumar nuk shkohet në Europë, por si duket, nuk i keni marë seriozisht fjalët tona. Për ne si lëvizja anti-bigjost dhe për popullatën jeta nuk është loj, pasi shumë familje e paguan shtrejt. Për një pjesë të madhe është tragjedi, jeta për një pjesë të bukur të madhe u bë një fer i vërtet. Jemi të indignuar thellë dhe me të drejtë dyshojmë për një bashkëpunim ndërmjet institucioneve që duhet i luftojnë këto dukuri dhe kompanive të lojrave të fatit. Ne si lëvizja anti-bigjost presim nga ju dislokimin apo mbylljen e objekteve ekzistuese, pasi ashtu premtuat e jo të mundësoni hyrjen e kompanive të reja. Bastet janë krim, krimi nuk tolerohet, mos lejoni shkatrimin e harmonive familjare, thuhet në reagimin e lëvizjes anti-bigjost dërguar medjave. Kujtojmë që kjo lëvizje u krijua pas hapjes së bastoreve të shumta sportive dhe kazino që kanë marrë për masa të mëdha, e që e njëjta më pas ka dërguar kërkesa deri tek institucionet kompetente shtetërore që bastoret sportive dhe kazino të dislokohen 3 kilometra larg vend banimeve, por që deri më tani këto kërkesa kanë rënë në vesh të shurdhër.